Përshëndetje, po e filloj me njëherë këtë komunikim publik, në fakt jo thjesht me të gjithë kolegë, vullnetar, bashkëpunëtor, punonjës të gjitha drejtorive rajonale të nxënësve studentëve, por edhe të forcave të armatosura, për të ndarë në fakt me gjithë publiku. Nuk jemi këtu për një qas, nuk jemi as për një dit aksioni apo një dit vullnetarizmi, jemi për të ndarë me gjithë opinionin publik, fillimin, ose më sakt vazhdimin e një programi, një plani pune që ka nisur që në ditën e parë që kjo qeveri ka marrë mandatin e tretë, duke deklaruar pas një dilem mbrojtjen e territorit, mbrojtjen e Medisit, pastrimin e territorit, si një prioritet kombëtar të kësaj qeverie në të katër vitet. Dhe sigurisht, kjo është vetëm një moment në cilin ne jemi ndalur sot në Vlorë, por për të thënë që siç po veprojmë sot me qarkun e Vlorës, puna ka nisur në të gjitha qarqet, duke filluar kryesisht nga qarqet e Bregdetit, ku edhe grumbullimi i popullsisë në sezonet caktuara është shumë më i madh, po ku edhe ndotja është shumë e madhe dhe këtë në fakt duhet ta pranojmë. Nuk na e ndot dikush tjetër, jemi ne që e ndotim. Prandaj ky nuk është një aksion, ky është një plan pune që ka filluar me inspektimin, me identifikimin e vende pozitimeve ilegale që ne vetë i kemi krijuar dhe në hundon e në syt e bashkive dhe të kryetarëve të bashkive. Kjo është arsyeja pse ne vetë duhet ta bëjmë. Duhet ta bëjmë jo një ditë, por duhet ta bëjmë gjatë gjithë vitit. Në të gjitha format, që nga ata që e kanë detyrë funksionale të përditshme mbrojtjen e territorit dhe të mjedisit, deri tek ata të cilët ndotin dhe që jemi të gjithë ne, prandaj, në këtë formë që po shpunojmë në qarkun e Vlorës, me një organizim që ka nisur fill mbas takimit që kryeministri bëri me të gjitha bashkit, me gjithë kryetarët e bashkive, me gjithë prefektët, të njëjtin organizim do të vazhdojmë në gjitha qarqet e Shqipërisë. Nuk mund të mos ta nisnim nga ju që ne e konsiderojmë si perlën e Bregdetit, bregun e jugut, që në fakt më është më i bukri, por jo më i pastri. Dhe kjo është arsyeja pse sot, ndërsa ne jemi këtu, në pyllin e sodës, ku mjafton të hedhësh syt rreth e rrotull për të parë që depozitime krejtësisht ilegale, krejtësisht të pakontrolluara, që nga aktorët lokal deri tek bizneset rreth e rrotull, dergjen dhe presin që dikush t'i pastrojë. Në një farë mënyre është përgjegjësi e të gjithëve, por në një kuptim shumë konkret është përgjegjësi e drejtë për drejtë e atyre që kanë rol në mbrojtjen detyrë funksionale, mbrojtjen e mjedisit dhe territorit. Nuk mund ta lëm në këtë derëxhe sot që flasim në të gjithë qarkun e Vlorës, nga Konispoli deri në Vlorë, janë të shpërndar të gjithë përfaqësuesit e të gjitha organeve qendrore dhe rajonale, që nga arsimi deri tek Agjencia Kombëtare e Bregdetit, që nga strukturat e prefektit, i cili është në krye, dhe unë fakt do thoja jo thjesht në krye, por është komandanti dhe ndjes nëse po përdor një term luftarak, unë mendoj që jemi jo vetëm në një plan pune, po jemi në një plan lufte. Është luftë për mbrojtjen e territorit edhe nuk mund të kishte muaj më të mirë për ta bërë këtë luftë sa muaji nëntor në Vlorë, se nuk mund të ngrihet flamuri i kombit në Vlorë pa flamurin e pastërtisë. Kjo është arsyeja pse kjo nuk është punë e një dite, do të jetë punë e një muaji të tërë në qarkun e Vlorës dhe do të përsëritet në të gjitha qarqet në të gjithë Shqipërinë. Nuk them se ne sot e pastrojmë dhe kemi mbaruar punë. E bëjmë këtë komunikim me publikun edhe për një arsye tjetër. Është shumë e rëndësishme që gjithkusht të ndërgjegjësohet, sepse nuk ka kuptim që sot të pastrohet, sot na bashkohen dhe këta janë vullnetarët, nxënësi, studentët dhe forcat e ushtrisë, të cilët nuk e kanë detyrë funksionale, por na bashkohen në këtë nevojë që kemi për këtë luftë që duket si e padukshme, por në fakt është luftë me veten tonë. Kjo është arsyeja pse qeveria e ka menduar ta kthejë këtë në sistem. Kjo është arsyeja pse në momentin që ne po përgatisim buxhetin e ri për vitin 2022, fusim tre risi të reja në këtë buxhet. Së pari krijohet një task force pranë Agjencisë Kombëtare të Bregdetit për të ndërhyrë me një fond të dedikuar 250 milion lekë të reja për bashkitë më problematike,
për bashkit që kanë popullim dhe disa fishim të popullsis në sezonin turistik, Sarand, Himar, Kavaj, Durrës. Kjo është arsyeja pse shtohet fondi i në destinacion të bashkive, pikërisht për mbetjet, me një fond plus, gjë që s'ka ndodhur ndonjëherë më përpara, jo vetëm thjesht për të pastruar, po për të ruajtur standardet, që do të thotë nga koshi deri në pikën fundore në impiantet e trajtimit të mbetjeve. Prandaj quhet menaxhim të integruar të mbetjeve. Dhe e treta, po jo më pak e rëndësishme, kjo është një thirrje për të gjitha bashkitë e Bregdetit, të cilat mbledhin gjatë sezonit turistik para nga tarifat që mbledhin nga stacionet e plazheve. Jam para të dedikuara pikërisht për plazhet. Jam para të dedikuara pikërisht për vijën e Bregdetit. Jam para të dedikuara pikërisht për sezonin turistik. Është keq menaxhim i bashkive, të cilat burimet që marrin prej aseteve natyrore që kanë, të mos i përdorin për t'i mbrojtur dhe për t'i mirëmbajtur këto asete pikërisht Bregdetin. Prandaj, unë dua të falenderoj jo ata që bëjmë detyrën, ne të gjithë po bëjmë detyrën. Falënderimin më të veçantë e kam një për komandantin e qarkut Vlorës që ka ndërmarrë në mënyrë të strukturuar bashkë mua gjithë këtë plan, prefektin, forcat e ushtrisë, të cilat i falenderoj për bashkëpunimin dhe e di që nuk na lënë asnjëherë vetëm kur ne kemi lufta civile dhe padyshim nxënësit e studentët, jo thjesht pse janë këtu sot edhe do të vazhdojnë të jenë gjatë gjithë muajit në gjithë territorin e Vlorës, por sepse pres nga ata që të jenë alertuesit e parë të jenë ata që duhet na bien kokës në momentin që ne nuk bëjmë detyrën. Shumë faleminderit, prefekt. Faleminderit, ministre. Faktikisht, kur e nisëm këtë plan të jashtëzakonshëm për pastrim dhe higjienizim, ishte një situatë që jo se nuk e njihnim, është një situatë katastrofike të paktën në zonën e pyllit të Sodës, por jo vetëm në pyllin e Sodës, dhe ne mbështetëm fuqishëm së bashku me ministren nismën për pastrim dhe higjienizim, një nismë për të çrënjosur të gjitha ndotjet mjedisore të cilat janë jo vetëm në qarkun e Vlorës, por janë në të gjithë Shqipërinë. Jemi përpjekur që këtë draft plan të ashtrime të gjitha strukturat e njësive të veqeverisjes vendore, me të gjitha drejtorit rajonale, me të gjithë strukturat e mësimdhënjes, me drejtorit rajonale të arsimit, me universitetin, me ushtrin dhe me këdo tjetër të që është interesuar për mjedisin. Ajo që kemi bërë, kemi lënë detyrat veçanta, po mbi të gjitha kemi ngritur dhe një grup pune, dhe ky grup pune me një urdhër të prefektit përfshin të gjitha institucionet të cilat janë jo vetëm përgjegjëse për situatën ambientale, por duhet jenë të angazhuara maksimalisht jo vetëm për pastrim, por edhe për kontroll dhe monitorim të të gjithë territorit të qarkut edhe mtej në të gjithë pjesët e hapësirave publike. E kemi ndarë këtë plan masash me të gjitha strukturat dhe kemi ndarë detyrat veçanta me të gjithë. Ajo që bie në sy dhe që duan ta theksoj është mbështetja e jashtëzakonshme e nxënësve, studentëve të Universitetit Ismail Qemali, të Universitetit Degës, Universitetit të Tiranës në Sarand, drejtorit rajonale të arsimit, forcave të armatosura dhe ajo që do të bëjmë me duke i kategorizuar të gjitha strukturat në vendet të caktuara, të detajuara dhe me përgjegjësi të përcaktuara deri në eliminimin e të gjitha hotspoteve të cilat janë prezent edhe në këtë vend ku ka qenë simbolika e gjelbërimi dhe mushkrive të qytetit të Vlorës, kur sot është një nga vendet më të ndotura dhe të përfshira dhe në ndërtimet pa leje. Unë do të falenderoj të gjithë pjesëmarrësit, por në veçanti do të falenderoj një grup vullnetarësh italian të cilët na janë bashkuar sot në këtë ditë të pastrimit dhe higjienizimit. Plani i masave të artuar ka do të shtrihet brenda një muaji. Java e parë e këtij plani masash ka qenë për identifikim të gjitha hotspoteve në të gjithë territorin e qarkut. Java e dytë që fillon sot në datën 7 dhe përfundon në datën 12 është një pastrim total në të gjithë territorin e qarkut. Java e tretë do të jetë përsëri një riidentifikim i të gjitha detyrave të realizuara apo të paralizuara në këto dy javë të mëparshme. Dhe java e fundit që përkon
me javën para festave kombëtare të pavarësisë dhe të çlirimit, ne duhet japim një goditje përfundimtare pastrimit dhe higjienizimit që të kemi një territor sa më të pastër. Faleminderit të gjithëve, faleminderit kryeministrit që na ka mbështetur në këtë nismë, faleminderit të gjithë ministrave dhe kryesisht të gjithë atyre që janë mbështetës në këtë nismë. Faleminderit. Përshëndetje, vetëm dy fjalë për rolin që forcat armatosura, emergjenca civile, mbrojtja civile, siç e quajmë, do të luajnë në këtë program që sapo shpalli Ministria e Turizmit dhe Mjedisit. Sa herë që shikoni djemë dhe vajza nga forcat armatosura, do të thotë që kemi të bëjmë me një emergjencë. Për fat keq, çështja e territorit, pastrimi i territorit, menaxhimi, trajtimi i mbetjeve urbane i dur, krijon emergjenca të vazhdueshme në vendin tonë, sidomos në ato zona ku ka më shumë aktivitet ekonomik edhe më shumë përqendrim të popullsisë. Natyrisht që ne vim këtu të koordinuar nga shumë institucione së bashku, sepse kur ka emergjencë rajonale, kombëtare, lokale, bëhemi të gjithë bashk, por ajo që duhet funksionojë vazhdimisht për te emergjencave është sistemi. Unë nuk jam këtu për të folur për sistemin, jam thjesht për të folur se ne në këtë emergjencë do të na keni nga jugu në veri, siç na shikoni në raste fatkeqësisht natyrore, zjarre, shpërmbytjesh e tjera, bllokime rrugësh, do të jemi edhe këtu, sepse po territori i pastër është një qëllim po aq i rëndësishëm sa dhe misioni i lartë që kanë forcat armatosura. Ne flasim për patriotizëm, do kemi festat kombëtare së afërmi, do ketë qindra mira flamuj, kombëtar jam i sigurt, por kur vjen puna për t'ju bashkuar aksioneve të tilla, nuk jemi kaq të zellshëm. Le ta tregojmë zellin dhe patriotizmin, duke filluar nga forcat tona të armatosura që kanë sot momentin për të treguar dashurinë dhe dedikimin për atdheun, edhe të gjithë të tjerët. Jam i sigurt që do të bashkohen shumë vullnetar këtij aksioni, edhe një herë për të treguar që ka ardhur momenti, mbas kaq vitesh të mundimshme, që mbetjet urbane të mos jenë më një çështje që asociohet me vendin tonë. Është një problematik që jo vetëm na dëmton imazhin, po dëmton dhe ekonominë, dëmton dhe turizmin, ndaj ne nuk do të jemi hiç fare të kursyer, kemi sot rreth 100 djemë dhe vajza dhe shumë mjete të tjera të ushtrisë në disa hotspot-e në qarkun e Vlorës, do të vazhdojmë pastaj sipas planit të hartuar nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit në të gjithë vendin. Për më tepër që këtu me ne është dhe kryeministri dhe të gjithë e kuptojmë se sa serioze, sa kritike dhe se sa shumë vëmendje edhe vetë pushteti lokal duhet t'i tregoj këtij problemi, kësaj çështje. Ajo që ndodh mbasi ne largohemi është funksionimi i sistemit, sistemin, motori i sistemit janë pushtetet vendore. Unë e kam për vetë detyrën e kryetarit të bashkisë dhe realisht do të ndihesha keq në rast se në territorin tim do të vinin kaq shumë forca institucionesh, aq më tepër kryeministri, për të më pastruar territorin. Kështu që le të bëjmë maksimumin sot dhe le të shpresojmë që të gjithë kryetarët e bashkive në gjithë vendin do të jenë disa fish më të përgjegjshëm për të mbajtur sistemin në punë çdo ditë. Punë të mbar. Faleminderit në radhë parë vajzave dhe djemve të rinj që janë këtu sot me ne, sepse na ndihmojnë që t'i japim një mesazh të rëndësishëm për domosdoshmërinë e një pjesëmarrje sa më të madhe dhe sa më kuptim plot në këtë proces, i cili është ngritur mbi eksperiencën e disa viteve, mbi mësimet e disa viteve, dhe pa tjetër edhe mbi zotimin se Shqipëria e pastër është prioriteti prioriteteve të këti mandatit tret. Dhe kur flasë për përfshirje sa më të madhe, nuk kam parasysh vetëm ata cilët fizikisht
i bashkohen kësaj përpjekje, duke qënë të pranishëm në gjdo pik ku shtrijet kjo nisëm, po kam parasysh gjitha ta që janë në punë në tyre, janë në jetën në tyre, janë në lëvizjen në tyre të lirë brënda vëndit, dhe që janë ndotësit. Sepse gjithë të plera këtu, ku jemi mbledhur, nuk i ka sjell një forcë mbi natyrshme, nuk janë as mbeti arkeologjike, po janë një ndotje e vazhdueshme e të gjithëve ne së bashku. Sikur secili atë shishen plastike që zbraz teksa shkon me makinë për në anën tjetër të rrugës, të mos e hedh, apo secili që vjen me familjen për të kaluar disa orë këtu apo kudo qoftë në hijen e pishave, ti marrë me vete ato mbetje që prodhon, atëherë ne nuk do turpëroheshim të gjithë nga ky vend i mrekullueshëm që na e ka falur Zoti apo natyra për ata që nuk besojnë në Zot, që na e kanë zili shumë, por që jemi ne arsye pse lë një shije shumë të hidhur edhe tek ata që e vizitojnë. Mua më bën shumë përshtypje duke qenë se i ndjek vazhdimisht qytetarët e përfshirë në rrjetet sociale, që kur vjen puna për të bërë komente, të gjithë janë ambientalistë. Po kur mendoj se sa pak nga ata që komentojnë janë ambientalistë jo vetëm në fjalë, por edhe në sjellje, atëherë them që duhet gjithkush të kthehet nga vetja, sepse ti je patriot, nuk do të thotë që ti je gati të zbrazësh pushkë në Facebook. Nuk do të thotë as që ti je gati të luftosh për dheun duke komentuar nga kafeneja apo nga shtëpia. Ti je patriot do të thotë të mbash pastër vendin tënd, atë dheun tënd. Të mos i gërvishtesh fytyrën atë dhe u tëndë, ndër të tjera. Dhe ky plan është një plan që, si që thash, buron nga shumë mësime të këtyre viteve. Situata kudo edhe këtu ka qenë shumë më keq disa vite më parë, por është shumë keq krahasuar me si duhet ishte dhe si duhet jetë Shqipëria që pretendon, bazuar në të gjitha ato që i ka falur natyra dhe Zoti, të bëhet kampione e Ballkanit në turizëm. Por për te turizmit, e tha ministri, kjo ndotje dëmton ekonominë e secilit, dëmton ekonominë kombëtare, dëmton dhe mirëqenien e secilit. Jo vetëm për shkak të turizmit, po për gjithë efekte zinxhir që ka. Ashtu si kundër dëmton pa tjetër edhe shëndetin. Një shishe plastike këtu në tokë, kjo do 1000 vjetë që të tretet. 1000 vjetë. Dhe prania e miliona e miliarda mbetjeve tila mbi tokën tonë është smundje, është kancer që ne e mbjellim dhe ushqejmë vetë, pikërisht duke i lënë rrugëve dhe duke i hedhur. Tani fjalët
të gjithi din, unë nuk po them asë gjithë tre. Qështja është se çfarë duhet bëjmë për ta çuar në një nivel tjetër, nivelin e pasërtisë. Ministria i tha disa, dhe ky që jemi këtu sot për të ndarë dhe me publiku nuk është një aksion, por është një plan sistematik, ku si fillim do të pastrohen rrinjësisht të gjitha pikat e nxehta, apo hotspotet, si që quhen në gjuhën e ambientalistëve. Dhe pastaj do të garantojmë që të mos rikrijohen, sepse nuk është hera e parë që ne bëjmë aktivitete të tilla. Nuk është hera e parë që unë bashkë me ministrin dje sot me ministren mjedisin, me ministrin tjetër më përpara dhe tjetrin akoma kam dalë për të pastruar. Por kjo duhet të jetë hera e fundit që pasi ne pastrojmë në pak javë gjendja rikthehet aty ku ishte. Këtu natyrisht që të gjithë kanë përgjegjësi, të gjithë kemi përgjegjësi, por është koha që përgjegjësitë jo vetëm të ndahen, por të kërkohen nga secili, nga çdo institucion dhe nga çdo individ. Ne kemi bërë shumë të qartë dhe tani më jemi në rrugën e zbatimit të asaj që kemi thënë dhe që unë e kam bërë të qartë ditën e prezantimit të programit të qeverisë së re në kuvend. Asnjë bashki nuk do të lejohet të bëj asgjë tjetër nëse nuk garanton të gjitha burimet financiare të nevojshme për pastrimin. Dhe nëse nuk garanton që ato burime përkthehen në një rezultat konkret, në një territor të pastër dhe qëndrueshmërisht pastër, jo përkohësisht pastër. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që për herë të parë Ministria e Mjedisit dhe e Turizmit, po këtë rast flasim për mjedisin, ka kostuar se sa i kushton çdo bashkie pastrimi. Dhe në bazën e kostimit kanë nxjerrë edhe objektivin për buxhetin e vitit tjetër të çdo bashkie. Dhe ministria personalisht, së bashku me të deleguarit tanë në çdo qark, këtu është zëvendëskryeministri i deleguarit qarkut, do të jetë në çdo mbledhje të këshillit bashkiak, të gjithë këshillave. Dhe do bëjnë thirrje këshilltarit bashkiak ta rrëzojnë buxhetin. Në qoftë se kryetari i bashkisë nuk ka sjell në projekt buxhet ato fonde të cilat janë të domosdoshme për pastrimin. E dyta, çdo bashki sot, ndryshe nga 8 vjet më parë, kanë dispozicion një pikë fundore për grumbullimin e mbetjeve. Dhe kështu është e patolerueshme që mbetjet grumbullohen mes rrugës, mes aty ku mblidhen dhe aty ku duhet grumbullohen me ligj. Pikat fundore janë qoftë pikat teknologjike të trajtimit mbetjeve, apo inceneratorët, si që quhen rëndom, qoftë edhe fusha sanitare, apo landfillet, si quhen rëndom. Dhe asnjë bashki nuk do të lejohet që për arsyet e mos arsyes dhe për justifikimet të pa justifikushme, në vend se t'i çojë mbetjet e veta në pikën fundore, të krijojë pika të tjera të paligjshme grumbullimi. Dhe për këtë, ligji parashikon sankcione për kryetarët e bashkive, parashikon sankcione për vetë bashkit. Po për te i sankcioneve, për këtë do të vlej pikërisht ai kostimi që thash. Se ka dhe një problem tjetër, që është shumë i qartë,
tani më edhe me shifrat për para. Është kollaj për bashkit që duke hedhur plerat rrugve, duke krijuar pika të palishme, kërbulimi. Jo si puna kësaj këtu. Se kjo është kthyer në një pikë të palishme grumbullimi nga ata që vijnë në përpyllin e sodës, po flas për pika grumbullimi ku kamionët e pastrimit derdhin plerat me pëlqimin e kryetarit bashkisë, nuk bën matje të sakt të peshës së mbetje. Që do të thot, hapet një shtek i madh për abuzim, duke bërë deklarime të sasisë mbetjeve që nuk përputhen me sasinë e mbetjeve të mbledhur. Kjo, me pikat fundore nga njëra anë dhe me monitorimin nga ana tjetër, merr fund. Tjetra, patjetër që pika më e nxehtë në gjithë këtë proces është dhe pika më e rëndësishme strategjike për turizmin dhe për ekonominë tonë sot, hë për hë, që turizmin malore kemi ende në hapat shumë para, që është breakdeti. Është e patolerueshme që kryetarët e bashkive breakdetare ta konsiderojnë këtë si një punë angari. Kjo është puna e punëve për kryetarët e bashkive breakdetare. Gjithçka tjetër mund të mos jetë në maksimum. Pastrimi duhet të jetë në maksimum. Dhe prandaj, ne do të vendosim një fond ekstra për breakdetin. Dhe do krijojmë një task force në Agjencinë Kombëtare të Breakdetit, që do t'ju vinë në ndihmë bashkive ashtu si kundër në buxhetin e ardhshëm. Do të jetë përsëri çdo këshill bashkiak që do ta rrëzoj buxhetin e kryetarit të bashkive në rast se taksa që mblidhet për administrimin e plazheve nga subjekte private nuk do të shkoj për të garantuar pastrimin në të gjithë zonën, jo vetëm në ato 4 orët që administrojnë subjekte private. Se mirë nga njëra anë e kemi një problem, po ajo është një histori në vete që vazhdon të torturoj qytetarët ndarja e pa drejt e plazheve mes hapësirës për publikun dhe hapësirës për privatin. Por, edhe aty ku ndajmë copën e Luanit për subjekte private, paratë që prodhohen nga taksa nuk shkojnë për të garantuar higjienën e plot në të gjithë zonën, jo thjesht në vijën e Rërës. Pika tjetër është ndotja e madhe që bëjmë bizneset. Hotelet, restorantet, të cilat i hedhin mbetjet duke krijuar ata vetë pikat tjera të palishme. Nuk do të lejohet më dhe nuk do të tolerohet më asnjë biznes në Bregdet që nuk do të nxjerrë të gjitha mbetjet e veta të paketuara përpara zonës ku bën aktivitetin në një orë të caktuar. Dhe nga ana tjetër, bashkitë së bashku me task force-n duhet të organizohen që brenda një ore në fund të ditës apo në fund të gjitha aktivitetit të grumbullojnë të gjitha mbetjet. Nuk do lejohet të ketë thas të zi mbetjesh hedhur tek kazani që është për konsumin e individual. Kazanat e mbetjeve nuk janë për bizneset, janë për konsumin individual. Se mjafton një biznes me 4 thas dhe mbaroi kazani. Kështu që tjetër mbetje dhe bizneseve, tjetër mbetje dhe konsumit individual të qytetarëve. Dhe për këtë, paralelisht me incentivat, sepse është një fond tjetër që ne e vendosur në buxhetin e vitit tashëm, që është fondi i inkurajimit të atyre bashkive që janë në kryet detyrës dhe që e bëjmë punën me sukses, duke u arikthyer
atë që shpenzojnë për pastrimin, për të bërë punë të tjera. Të gjitha këto janë mësimet nxjera dhe njëkohësisht janë dhe një sintezë e të gjitha praktikave të mira që ne kemi parë në vendet e tjera, të cilat sigurisht nuk i njohim sot, por prej cilave sot mund të marrim eksaktësisht atë që na duhet dhe që mund të përshtatet më mirë me realitetin tonë. Dhe fundit, është e patolerueshme që policia e shtetit të qëndrojë jashtë kësaj nevoje jetike të kombit ton, të vendit ton, për të pasur një shtëpi të përbashkët të pastër. Ça do të thotë kjo? Kjo do të thotë që policia e shtetit me ligj është autoriteti që mbron territorin e Republikës së Shqipërisë. Të gjitha autoritetet e tjera janë autoritete që kanë përgjegjësia të veçanta, inspektoriatet kanë përgjegjësia të veçanta, por nuk mund mbrojë gjithë mjedisi dhe gjithë territori i Shqipërisë nga ndotja me numrin e inspektorëve që ne kemi dhe nuk ka asnjë vend në botë që inspektoratet i ka për t'i shtrirë në çdo kilometër katror të territorit. Në çdo kilometër katror të territorit është policia e shtetit. Dhe është e pajustifikueshme që në sytë e policisë së shtetit, tu në Vlorë, jo më larg se përpara disa ditësh, dhe jo më larg se sa disa qindra metra nga këtu, mbushet një sipërfaqe pylli me 3000 metra katror zhavor dhe askush nuk e shikon. Pa leje. Këto janë akte krimi ndaj mjedisit. Siç është akt krimi ndaj mjedisit, siç është akt krimi ndaj bregdetit, çdo tull që vjet pa leje. Dhe në vend se policia e shtetit të jetë e zellshme për të gjetur njerëz që në fshat, fare larg zonës bregdetare, fare larg zonave turistike, fare larg zonave të mbrojtura, fare larg rrugëve, në tokën e tyre, nuk ndërtojnë dot një mur, se i shkojnë i vënë gjobën, apo në vënë gjobës i kërkojnë rushfetin, të mos i ketë sytë e hapur kur dhjetra kamion i kalojnë për para syve për të marë si pa të keq 3000 metra katror nga natyra për të ambushur me zhavor, pale apo për të ndërtuar pale. Dhe është pjesë e planit që policia e shtetit duhet i ketë sytë katër dhe çdo punojës i policisë si pas zonës që ka duhet garantojë në zonën e vetë informacionin e menjëhershëm për çdo ndërhyrje brutale që bëhet mjedis, qoftë ndërtim pa leje, qoftë hedhje mbeturinash në vende të paautorizuara, qoftë prerje pemësh, qoftë gryerje lumenjsh e kështu me radhë. Unë besoj shumë që ky plan është fitues sepse të gjithë komponentët e tij janë aty ku duhet dhe eksperjenca e akumuluar është një vlerë e shtruar për realizimin me sukses të këtij plani. Uroj shumë që në këtë proces të bashkohen sa më shumë njerëz, por mbi të gjitha uroj shumë që të gjithë ata që nuk bashkohen e përsëris dhe janë në drejtën e tyre dhe absolutisht mund ta bëjnë punën e tyre pa u bashkuar në këto aktivitete, të mos ndosin vetë, ta mendojnë dy herë kur lëshojnë për tokë hedhin nga dritarja e makinës, lënë pasi ngrihen nga një piknik mbetjet e tyre, edhe të familjes tyre, duke u dhënë shembullin më skandaloz dhe më kriminal edhe fëmijëve që i kanë me vete, që shikojnë prindrit se si lëshojnë mbetit rrugve, dhe ai është momenti kur duhet i mendojnë ato komentet patriotike, dhe duhet mendojnë si patriot, edhe duhet nderojnë flamurin, edhe duhet nderojnë dëshmorë, edhe duhet nderojnë rilindasi, edhe duhet luftojnë me tradhtarë, ai është momenti. Se kjo është një tradhti në dukje e padukshme, por në fakt është një tradhti kombëtare shumë e dukshme, sepse është kontributi
I shumë tradhtive të vogla që bën këtë tradhti të madhe ndaj vendit ton. Është një tradhti shumë e madhe që ta degenerosh vendin tënd në sy të tjerëve dhe është një tradhti shumë e madhe që ta bësh vendin tënd si vend ku mund të hidhet çdo mbeturinë që ke në dorë në sy të atyre që janë më të vegjël të kalamajve. Dhe Vlora, për fat të keq, në vend që ishte model, pasi siç është bërë model për transformimin, siç është bërë model për pikat e tërheqjes së më shumë turistëve, siç është bërë model për rritjen e aktiviteteve të biznesit vogël, për mbledhjen e të ardhurave, për rritjen e xhiros, është paralelisht modeli më i shumtuar për abuzimin me mjedisin të njerëzve dhe për indiferencën lapidare të bashkisë që është bashk abuzuese me njerëzit. Bashk abuzuese, se është e pa imagjinueshme, se nuk është ky një pyll si Amazonat në Brazil. Ky është një pyll që kryetari i bashkisë bashkë me ata që janë përgjegjës në bashki për të punë, mund ta bëjnë me makinë për 3 minuta nga hyrja deri në dalje. Dhe në këtu nuk ka nevojë as për ushtri, as për vullnetar, as për gjysmën e qeverisë edhe për gjithë deputetët bashkë që të vinë dhe të pastrojnë. Këtu mjafton kryetari i bashkisë dhe 5 veta të tjerë me një qese në dorë çdo ditë dhe çdo ditë duke u thënë qytetarëve i lutem mos na ktheni prapë këtu që pylli i sodës të bëhet zonë që askush më nuk hedh asnjë mbeti. Po kjo është një temë tjetër. Shumë faleminderit.